Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Shqipëria regjistron sot 609 të infektuar me 25 raste të reja që i shtojnë bilancit. Për herë të parë që nga shpërtimi i pandemisë, në Tiranë nuk është regjistruar asnjë rast i ri në akun kohort 24 orëve. Alma Demiraj është në linjë dhe do të na flas tani mbi detajet. Alma, të përshëndes. Përshëndetje e lirë, pra duket një situatë shumë e mirë. Nuk kemi shënuar asnjë rast në Tiranë dhe po kështu në qytetet e tjera që më herët kanë patur raste pozitiv me COVID-19. Rastet e reja gjatë 24 orëve të fundit, pra 25 raste, i kemi në 2 vatrat më të fundit. Janë 17 në Kurbin dhe 8 në Kruj. Është ajo fasoneria, pra ku një familjare që punonte atje u ra në kontakt me COVID-19 e më pas e transmetoi atë tek familjarët dhe kështu zinxhiri i përhapjes po vijon atje, por urojmë dhe shpresojmë që dhe atje të izolohen pra kontaktet me COVID-19 dhe shumë shpejt të mos kemi raste të tjera as në Kurbin dhe as në Laç dhe të vim pra me 0 raste gjatë 24 orëve të ardhshme. Megjithse kjo është shumë shpejt për ta thënë, pasi nga ajo çfarë na kanë thënë epidemiologët më herët është se COVID-19 do vijojmë ta kemi edhe gjatë verës, madje një mundësi mund të jetë që ajo COVID-19 të rikthehet edhe një herë në vjesht. Por gjithsesi situata duket shumë optimiste, pasi edhe nga rastet e reja 25 gjatë 24 orëve të fundit mund të duken shumë, por nuk kemi raste të reja të shtuara në 2 spitalet Covid. Duket një situatë fare e thjeshtë. Janë 32 pacientë të cilët po marrin trajtim mjekësor në infektiv. Janë 5 në terapi intensive këtu dhe po kështu në spitalin COVID-2 janë vetëm 8 pacientë dhe atje janë 5 në terapi intensive, janë disi në gjendje më të vështirë shëndetësore pasi janë të intubuar, por është një situatë e menaxhueshme që mbahet në kontroll nga mjekët dhe nuk punojnë me ngarkesë më tepër. Po kështu vijon të thellohet hendeku ndërmjet personave të shëruar dhe atyre që janë aktiv pozitiv me COVID-19. Edhe gjatë 24 orëve të fundit ka patur 18 pacientë të tjerë të cilët supozohen të shëruar, theksoj duhet patur kujdes edhe nga këta të shëruarit, pasi ato do të vijojnë me vetë karantinimin, nuk duhet ta thyejmë pra rregullat, ata nuk duhet të dalin kurse si në ambiente të përbashkëta me familjarët e tjerë, pasi nga ajo çfarë kanë treguar dhe studimet më të fundit, edhe në ditën e 13 të vetë karantinimit ka patur raste të cilët testi final u ka rezultuar pozitiv. Ndaj nuk duhet humbur asnjëherë vigjilenca dhe kujdesi për të mos infektuar dhe të mos e përhapur më tej COVID-19. Por për më tepër i lirë le të ndjekim dhe deklaratën zyrtare bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë mbi përditësimin e dhënave. Janë testuar 242 persona të dyshuar me COVID-19. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 25 raste pozitive. Vijon hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Kruj, ku ka rezultuar 17 persona pozitiv dhe në Kurbin ku kemi 8 raste të reja. Deri në këto momente janë testuar 6.017 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 609 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 18 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke quar numrin e tyre në 345. Prej disa ditësh, numri i personave të shëruar nga COVID-19 e kalon atë të rasteve pozitive. Kjo tendencë tashmë vazhdon pa luhatje. Deri më sot, 26 qytetarë kanë humbur betejën me COVID-19, pavarësisht nga përpjekjet e jashtëzakonshme të stafeve mjekësore për ta shpëtuar atë. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 32 të shtruar, 5 pacientë janë në terapi intensive, ndërkohë që në spitalin Shef Qendroqi, ose COVID-2, janë 8 pacientë të shtruar, 5 në terapi intensive në gjendje të rënduar, ndërsa 3 pacientë ndodhen në pavion. Në të 2 spitalet COVID aktualisht po marrin shërbim 40 pacientë. Në Kruj shkoi në 40 numrit infektuarve, ku pjesa me madhe janë punonjës fasonerie. Sot policia gjobiti edhe 3 punonjës të fabrikës këpucëve, ku shfaq rasti i parë. Kolegja Vali Qyrfyqi, e cila ishte në vatrën e koronavirusit më herët në Kruj, do të na raportoj tani detajet e komunikuara nga autoritetet shëndetësore dhe të rendit në Durrës. Valit, përshëndes, sa të infektuar ka nga fasonerie e Krujës? Përshëndetje Ilir, në fakt të gjithë ata që janë konstatuar sot edhe nga Ministria e Shëndetësisë si të prekur në Kruj, 17 persona i përkasin fasonerisë, e cila është kthyer tashmë në një vatër të rrezikshme për përhapjen e koronavirusit.
të 17 i përkasin kësaj fasonerie, ndërkohë që numri në totalit të prekurve në Kruj, edhe pse një bashki me më pak se 60.000 banor, shkon në 40, ndërkohë që 42 ka bashkia e Durrësit, e cila prej ditësh nuk është e prekur, nuk ka persona të tjerë të infektuar nga COVID-19. Kjo fasoneri u mbyll që me datën 15, por me sa duket rastet e para, 5 punonjëset e para që u konstatuan, shërbyen edhe si persona për të ndjekur, për të gjurmuar në terren në rastet, kontaktet e tyre, brenda familjes, por edhe punonjësit e tjerë, pas dhe numri po shtohet nga dita në ditë, duke e çuar Krujën në një numër të madh në raport me banorët e saj. Qyteti numëron rreth 16.000 banor dhe nuk është pak dhe situata atje, nga sa na raportohet edhe nga banorët të Krujës, nuk është as pak pozitive. Ka frikë, por ndërkohë ka edhe neglizhencë, pasi ka dhe qytetarë që nuk janë bindur masave dhe vazhdojnë të hapin lokale, të lëvizin lirshëm në qytet, duke rrezikuar kështu për hapjen e virusit edhe më tej. Vali, pse u gjobitën punëtorët ndërsa fabrika është e mbyllur? 3 punonjësit, 2 nga Borizana dhe 1 nga Fushkruja u gjobitën sepse ata duhet të qëndronin të vetë karantinuar në banesat e tyre, por nuk e kanë respektuar këtë urdhër të autoriteteve shëndetësore ndaj kontrollet policore që po ndjekin rastin pikërisht në kuadër të masave për parandalimin e COVID-19 në këtë territor bashkie, i kanë gjetur jashtë banesave të tyre. Ata janë gjobitur me 700.000 lekë secili, ndërkohë që edhe 5 lokale në zonën e Krujës janë gjobitur pikërisht sepse kanë qëndruar të hapura përtej masave shtrënguese që janë marrë ndaj tyre. Le të shpresojmë që këto raste do të shërbejnë edhe si një mesazh për të qëndruar brenda në shtëpi, për të respektuar rregullat dhe për të parandaluar, për të frenuar përhapjen e mëtejshme të koronavirusit në këtë qytet, por edhe në të gjithë territorin e Bashkisë së Krujës, pasi duhet të themi që fasonerit në qytetin e Krujës mbledhin forcë punëtore nga i gjithë zona, madje edhe nga Laçi, Mamura, Similoti, pra edhe rrethet fqinje, bashkitë fqinja. Valit, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. 8 raste të reja vijnë edhe nga Laçi, duke e çuar në 27 numrin e personave pozitiv me COVID-19 në Kurbin. Do të lidhemi me Kristiana Pemajn. Kristiana, të përshëndet, çfarë detajesh ke mësuar për këto infektime të reja? Ilir, të përshëndes nga qyteti i Laçit, ku vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar me COVID-19 edhe 8 persona të tjerë, duke e quar numrin në total në këtë zonë 27. Duhet teksuar se të 8 rastet i përkasin sërisht fabrikës fasonerisë Krujës. Ata janë infektuar pikërisht në këtë fabrikë. Sipas informacioneve të marra deri më tani, gjendja shëndetësore e 8 personave që janë konfirmuar me COVID-19 paraqitet e stabilizuar dhe pritet që më vonë të bëhet edhe testet e tjera për familjarët e tyre. Në total në qarkun e Lezhës deri më tani kemi 44 raste, nga të cilat 14 raste paraqiten në Lezhë, pra numri nuk ka ndryshuar prej disa ditësh në qytetin e Lezhës. 27 raste janë në rrethin e Kurbinit dhe 3 raste të tjera janë në Mirdit. Këta janë informacione që ju përcjellim nga qarku i Lezhës. Kristiana, të falenderoj për këtë lidhje. Për kreun e Partisë Demokratike, strategjia e qeverisë nuk është efikase. Sot kryetari Basha tha se gjendja në vend por ndohet çdo ditë sepse ekonomia po shkatrohet. Do të lidhemi tani me Elda Mengën. Elda, të përshëndes, si e argumenton zoti Basha rëndimin e gjendjes? Të përshëndes, Ilir, në fakt 5 javë nga nisja e karantinës, sipas zotit Basha, ekonomia po shkon drejt humnerës për shkak të falimentimit të mirave bizneseve si pasojë e masave shtrënguese kundër COVID-19. Basha bëri
përgjegjës dhe fajtor qeverinë sipas tij në dështim të përballimit të Covid-19, duke kërkuar edhe një herë më shumë masa të drejtë për drejta dhe ndihmë për biznesin. Po ashtu Basha u ndal edhe në shtimin e testimeve dhe kiteve testuese si e vetmja mënyrë jo vetëm për të mos përhapur Covid-19, por edhe për ta parandaluar ato, por për më shumë unë njoftoj të ndjekim pjesë nga deklarata e tij. Ju jam mirënjohës për këtë sakrificë të madhe që po bëni sot e 5 javë. Këtë sakrificë e bëjmë në emër të jetës dhe dashurisë njerëzore për njëri tjetrin. Por ndërkohë që ju keni sakrifikuar kaq shumë, fatkeqësisht ndihma dhe mbështetja që duhet merrni nga shteti ju ka munguar. Gjendja në vend po rëndohet çdo ditë. Ekonomia po shkatërrohet, fasonerit kanë nisur të preken masivisht nga Covid-19. Mijëra qytetarë kanë humbur vendet e punës dhe bukën e tyre të përditshme. 10.000 biznese rrezikojnë falimentimin. Por sot, 5 javë prej fillimit të karantinës, është e qartë se qeveria s'ka as plan, as strategji dhe se ajo ka dështuar në përballimin e situatës. Qytetarët u urdhëruan të rrinë në shtëpi dhe bizneset të mbyllen, por nuk u mor asnjë masë që ata të mbështeteshin financiarisht për këtë sakrificë. Disa hapa gjysmak dhe me shumë vonesë që u shpallën, ende sot e kësaj dite nuk janë zbatuar dhe njerëzit nuk i kanë marrë akoma lekët e tyre. Elda Partia Demokratike sot denoncoi se pas blerjes së maskave me 2 fishin e çmimit të tregut, qeveria ka bler dhe kite për testimin e qytetarëve me 4 fishin e çmimit të tregut. Çfarë tha zoti Ali Beaj për këtë çështje? Po Ilir, ke të drejtë, në fakt zoti Ali Beaj i moshoi një tjetër skandali sipas tij, ati me kitet testuese. Sipas zotit Ali Beaj, qeveria ka bler 4 fisha çmimi i tregut, numrin e kiteve testuese dhe kjo përkthehet sipas demokratëve në paksim të personave të cilët do të mund të bënin këto testime në rast se këto blieshin me çmimet e tregut. Sipas ish deputetit Ali Beaj, nga të dhënat e siguruara, ai thotë se testimi në vend që të bliej me 21.000 lekë të vjetra, ai blihet nga qeveria me 85.000 lekë të vjetra, duke ngushtuar kështu pra numrin e kiteve të testuese në dispozicion të qytetarëve. Sipas Partisë Demokratike kjo është krim dhe i kërkojnë kryeministrit jo vetëm të zbardhë kontratat e fshehta për blerjen e kiteve testuese, por gjithashtu të anullojë çmimet skandaloze të këtyre kiteve. Elda, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Shqiptarët e mbetur në vende të tjera për shkak të krizës shkaktuar nga koronavirusi vazhdojnë të kthehen, përveç hoteleve karantine dhe strukturat tjera janë vënë në dispozicion. Do të shkojmë në Libohov, ku emigrantët do të izolohen në një azil dhe kemi në linjë Kristina Fidhin. Kristina, të përshëndes, si janë kushtet në atë strukturë? Po, Kristina? Duket se kemi një problem me Kristinën. Kristina, të përshëndes. Më dëgjon? Atër duhet kemi Kristina Fidhin në linjë, pra në Libohov, ku një pjesë e atyre që kthehen nga jashtë do të vendosen aty. Kristina, të përshëndes, më dëgjon? Mirëdita Elir, po dhe unë të përshëndes, mendohet që godina që është azili i të moshuarve në Libohov të kthehet në një qendër të pritjes dhe karantinimit të emigrantëve që pëmbërin nga Greqia. Megjithatë, kushtet janë vlerësuar dje nga grupi e epidemiologëve dhe ata kanë lënë detyra. Kanë parë si të mundura 5 dhoma për të vënë në dispozicion, por kanë kërkuar që të pajisen me energji elektrike, me ujë të pijshëm dhe të sigurojë standardi minimal për akomodimin si dhe kushtet e higjienës, që janë duke u plotësuar për në këto momente. Ndërkaq nga Kakavia sot kanë dalë nga karantina 5 emigrantët e parë që kryen karantinimin 14 ditor në për hotele, 5 të tjerë priten nesër, ndërsa
mjediset publike do të përdoren vetëm për ata emigrantët të cilët nuk kanë mundësi financiare për të përballuar karantinimin në këtë rajon. Konviktet të cilat ishin vlerësuar më parë duket se nuk do të vjen në funksion pasi nuk i plotësonin standardet, kështu që vetmja godinë mbetet azili pleqve në Libohov. Ndërkaq, epidemiologët flasin për 9 testime të kryera në qytetin e Gjirokastrës dhe bëhet fjalë për persona të cilat kishin lidhje komunikim me Tiranën dhe rezultatet e tyre priten këtë pasdite, ndërsa mes emigrantëve nuk ka pasur shqetësime shëndetësore dhe nuk janë kryer tampon prej disa ditësh. Ilir. Kristina, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Arti shqiptar është në shënoi.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. shënoi.tv, të parët për shqiptarët. Arti shqiptar është në zi, u ndan nga jeta në moshën 77 vjeçare aktori, skenaristi dhe regjizori mirënjohur Rikard Larja, i cili prej kohësh vuante nga një sëmundje e rëndë. Deda sot nuk është më dhe të pikëlluar, janë jo vetëm familja, por gjithë ata që e mbajnë mend për rolet e tij epike ndër vite. Kinematografia shqiptare humbi një tjetër personalitet. Në moshën 77 vjeçare u nda nga jeta aktori, skenaristi dhe regjizori i mirënjohur Rikard Larja. Duhen dy punëtor të fortë shpejt, duhet të ngarkojnë kamionin. Ngarkoj unë. Prej kohësh ai vuante nga një sëmundje e rëndë. Pas diplomimit ishte aktor i teatrit në Teatrin Migjenit të Shkodrës. Prej vitit 1973 deri në vitin 1996, aktor, skenarist dhe regjizor i filmave të prodhuar nga Kinostudio. Për vite me radhë, Rikard Larja interpretoi në 10 filma, ndërsa shumë prodhime kinematografike mbajnë firmën e tij si regjizor. Kapten Ramiu, ta ndrojtoj. A shpejt akoma. Po, del po të duash. Në disa filma, interpretoi me bashkëshorten e tij, aktoren e njohur Marjeta Larja. Edhe me ty, Danik. Edhe me ty jam sjellur keq. Do të ndihmosh. Si gjithmonë. Prej 1996 deri në 2002, kur doli në pension, ishte drejtor artistik në televizionin publik shqiptar. Amaneti i tij ishte që të prehej në vendlindje në Shkodër. Alo. Alo, Ded. Artisti i madh Rikard Larja pra e ka lënë amanet që të pret në vendlindjen e tij në Shkodër. Nderimet e fundit do t'i bëhen brenda normave të reja të diktuara nga prania e koronavirusit, por qytetarët do ta duartrokasin nga dritaret. Do të lidhemi tani me Klodian Zhivanin. Klodian, të përshëndes, kur do të përcillet i madhi Rikard Larja për në banesën e fundit? Përshëndetje Ilir, sot do të jepet lamtumira e fundit ikonës kinematografisë shqiptare Rikard Larja. Ashtu si the edhe ti, amaneti i tij i fundit është të prehet përjetësisht në banesën e fundit në qytetin ku ai u lind dhe u rrit në Shkodër. Do të jetë një ceremoni e diktuar nga rregullat tashmë të Covid-19, ku pritet të jetë një ceremoni e ngushtë, vetëm familjar, por besoj se nuk do të mungojnë edhe aktorë të Teatrit Migjenit, të cilët do të guxojnë të sfidojnë rrezikun për t'i dhënë një lamtumir ndoshta nga distanca kolegut të tyre ndër vite, Rikard Larja. Është një ditë me shi në Shkodër, siç duket po vajton edhe qielli për këto humbje të mëdha të Shkodrës, pasi në këtë ditë të fundit Shkodra dhe arti dhe kultura e këtij qyteti ka pasur 3 goditje të mëdha. Duhet të kujtojmë se rreth një javë më parë, 2 javë më parë u nda nga jeta mjeshtri i madh Gzim Kruja, ndërsa para 2 ditësh ka pasur një goditje të rëndë shëndetësore edhe aktori Bruno Shllaku, ndërsa sot kemi ndarjen nga jeta të Rikard Larjës. Besoj se ceremonia do të jetë për pas pak minutash në varrezat e Ermajit, ku, si se thash edhe më përpara, pritet të ketë pak njerëz dhe ndoshta një ceremoni tjetër për ta nderuar siç duhet do të zhvillohet pasi të përfundojë kjo periudhë e vështirë e Covid-19. Do të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Një lajm tragjik vjen nga Kosova, ku një grua 40 vjeçare në pritje për t'u bërë nën humbi jetën e infektuar nga Covid-19.
Një pacient e 70 e prekur me koronavirus është ndar nga jeta të martën në klinikën infektive në Prishtinë. Në njoftimin e kësaj klinike thuhet se pacientja me inicialet VP, 40 vjeç me banim në Gjakov, ka qenë në mjekim intensiv që prej datës 15 prill. Me këtë vdekje, numri i viktimave nga koronavirusi në Kosovë shkon në 16. Deri më tani Kosova ka regjistruar 598 raste të infektuarish, prej të cilëve 123 janë shëruar. Në njoftimin e klinikës infektive thuhet po ashtu se në këtë repart aktualisht janë të shtruar 55 pacientë me koronavirus. Prej tyre një është në gjendje kritike, 12 janë në trajtim me oksigjen dhe për kujdes intensiv, ndërsa 42 janë në gjendje stabil. Vetëm 24 orë të shkuarën, laboratorin e mikrobiologjisë molekulare në IKSHPK u testuan 353 mostra të marra nga klinika infektive, gjurmimi i kontakteve të rasteve në terren, si dhe nga karantina në qendrën studentore, dhe prej tyre rezultuan pozitiv 37 persona. Zyrtarët konfirmuan një ditë më parë dhe 21 të shëruar të rinj, çka e çon numrin total në 123. Nga data 8 shkurte deri më sot, në Kosovë janë bërë më shumë se 5000 teste dhe gjithsej prej tyre 598 kanë rezultuar pozitiv. Për herë të parë çmimi i naftës ka thyer një rekord duke rënë në mënyrë drastike me $40. Gjithçka ka lidhje me krizën e shkaktuar në të gjithë botën nga koronavirusi, duke ulur kështu kërkesën për naftë. Çmimet e naftës së papërpunuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ranë në nivelin më të ulët në histori për shkak të rënies së kërkesës si pasojë e pandemisë së koronavirusit. Nafta e papërpunuar e llojit West Texas Intermediate për lëvrim në muajin maj ranë në nivelin më të ulët në histori, duke kaluar madje në shifra negative, minus $40 për fuqi. Në fillim të 2020-s, një fuqi e tillë nafte kushtonte rreth $60. Fenomeni i çuditshëm i çmimit negativ u ndikua gjithashtu nga mënyra se si përcaktohet vlera e naftës në treg. Tregtarët paguajnë çmime të ndryshme në varësi të shkallës së naftës së papërpunuar, zona nga ku nxirret dhe data në të cilën ajo është e destinuar të lëvrohet. Zakonisht këto dallime janë të vogla, por të hënën ato ishin të mëdha pasi edhe lëkundjet e çmimit ishin të pazakonta. Kontratat për muajin maj të naftës bruto West Texas Intermediate, që skadojnë të martën, u goditën më së shumti pasi kanë të bëjnë me karburantin që do të lëvrohet në një kohë kur pjesa më e madhe e njerëzve janë të mbyllur për shkak të koronavirusit. Fakti që çmimi i kësaj nafte ranë në zero nuk kupton në thelb se ajo naftë nuk ka vlerë. Pra njerëzit që e kanë për ta shitur janë të gatshëm të paguajnë që dikush t'u marr falas. Llojet e tjera të naftës së papërpunuar nuk patën rënje në këto nivele. Nga rafineritë dhe rezervuarët amerikanë të naftës ka pak kërkesë dhe cisternat e ruajtjes janë mbushur në kapacitetin e tyre të plotë. Disa analistë thonë se çmimet do të vazhdojnë të jenë në presion. Pandemia e koronavirusit i ka dhënë një goditje të fortë aktivitetit ekonomik në mbar botën dhe ka ulur ndjeshëm kërkesën për naftë. Në fillim të këtij muaji, OPEC-u dhe aleatët e tij prodhues të naftës arritën një marrëveshje historike për të ulur prodhimin me 9.7 milion fuqi në ditë, duke filluar nga 1 maj. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, koronavirusi po ndalon dhe emigracionin. Presidenti Donald Trump tha se ai do të firmos një urdhër ekzekutiv për të pezulluar përkohësisht çdo lloj emigracioni drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës për shkak të koronavirusit. Në Twitter ai citoi sulmin nga një armik i padukshëm, siç e quan ai virusin, dhe nevojën për të mbrojtur vendet e punës së amerikanëve. Por Trump nuk dha më shumë detaje. Nuk është e qartë se çfarë programesh mund të preken dhe nëse presidenti do të jetë në gjendje ta lëshojë urdhrin. Kritikët thonë se qeveria po përdor pandeminë për të goditur emigracionin. Njoftimi i Trump vjen ndërsa Shtëpia e Bardhë argumenton se më e keqja e pandemisë ka kaluar dhe se vendi mund të rifillojë hapjen. Kufizimet e lëvizjes së njerëzve të implementuara nga shumë shtete për të ndaluar hapjen e virusit kanë paralizuar pjesë të ekonomisë amerikane. Gjatë 4 javëve të fundit, më shumë se 20 milion amerikanë kanë plotësuar dokumentet e papunësisë. Sidoqoftë, sugjerimi i Trump pritet të përballet me një stuhi të vërtet politike dhe me shumë sfida ligjore. SBA ka 787.000 raste të konfirmuara të koronavirusit dhe mbi 42.000 viktima. Vetëm 24 orët e kaluara, 1433 persona të tjerë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës humbën jetën si pasojë e koronavirusit. Në Gjermani është vënë re një rritje e rasteve pozitive me koronavirus në 24 orë. Gjermania tha se ka regjistruar 1785 raste të reja me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit,
të cilat e rrisin në mbi 143.000 numrin e përgjithshëm të infektuarve. Instituti i Sëmundjeve Infektive Robert Koch po ashtu tha se 194 njerëz kanë vdekur në 24 orët e shkuara, duke e çuar në 4.598 numrin e viktimave nga koronavirusi në Gjermani. Shifrat e fundit paraqesin një arritje të lehtë të infektimeve të reja pas 2 ditësh rënje. Qeveria gjermane ka thënë se koronavirusi është nën kontroll dhe ka lejuar këtë javë hapjen e disa dyqaneve të vogla. Megjithatë, kancelaria Angela Merkel ka kërkuar që Gjermania të jetë e kujdesshme dhe e disiplinuar në luftën kundër koronavirusit për të shmangur, siç ka thënë ajo, rikthimin e sëmundjes në javët e ardhshme. Gjermania do ta shohë brenda 2 javësh nëse relaksimi i pjesëshëm i kufizimeve në jetën publike e ngrej lart nivelin e infeksionit, ka thënë Merkel. Gjermania, edhe pse ka numër të madh të infektuarish, ka një numër më të vogël viktimash krahasuar me vendet e tjera evropiane, Italinë, Spanjën dhe Francën, secila me mbi 20.000 të vdekur. Suksesi relativ i Gjermanisë në trajtimin e rasteve të koronavirusit i është atribuar kryesisht testimeve masive. Apeli i 100 mjekëve më të mirë në Britaninë e Madhe është i qartë. Në kohën e pandemisë koronavirusit, të gjithë duhet të përdorin maska. Më shumë se 100 prej mjekëve më të mirë në Britani kanë mbështetur thirrjet për njerëzit që të mbajnë maska kur dalin nga shtëpia për të mbrojtur veten dhe të tjerët nga infektimi me koronavirus. Doktorët firmosën një letër ku thuaj se ishin gjithmonë më të alarmuar nga mosveprimi zyrtar përballë domosdoshmërisë së mbrojtjes së fytyrës. Kabineti qeveritar britanik mund të marrë një vendim këtë javë nëse do të urdhërohet përdorimi i pajisjeve mbrojtëse për miliona britanik në vendin e punës dhe në transportin publik. Apeli i mjekëve erdhi përpara një takimi të këshilltarëve shkencor të qeverisë nesër për të shqyrtuar provat nëse maskat duhet të bëhen të detyrueshme. Sipas një studimi të realizuar nga Instituti Federal për vlerësimin e riskut në Gjermani, frika nga COVID-19 kohë të fundit ka rënë ndjeshëm. Përqindja e anketuarve që i druhen infeksionit ka rënë 26% nga 40% që ishte javën e kaluar. Për këtë arsye, lande të ndryshme të Gjermanisë zbutjen e masave kufizuese po e shoqërojnë me detyrimin për mbajtjen e maskave, sidomos kur qytetarët përdorin mjetet e transportit publik. Sa u përket blerjeve në dyqanet me pakicë, mbajtja e maskave rekomandohet me forcë, por nuk është e detyrueshme. Stadiumet në Britaninë e Madhe dhe në Spanjë do të vijnë në dispozicion të luftës kundër pandemisë. Evenimentet sportive janë ndërprerë për shkak të emergjencës koronavirus dhe ende nuk dihet nëse dhe kur do të fillojnë. Gjatë kësaj kohe shumë impiante janë vënë në dispozicion të autoriteteve shëndetësore për të përballuar këtë krizë. Në Angli, stadiumi i skuadrës së rugby Twickenham është impiant i radhës që është ofruar shëndetit publik në vend dhe do të shërbejë si qendër testesh për COVID-19, që është pjesë e planit të qeverisë britanike për të rritur numrin e testimeve në vend për stafin mjekësor dhe punonjësve të tjerë. Deri tani në Angli janë hapur 32 qendra testimesh dhe një prej tyre është edhe stadiumi i Tottenhamit në veri të Londrës. Në Spanjë është Atletico Madrid që ka ofruar Vanda Metropolitanon, por në rastin e klubit madrilen, nga impianti do të përdoret më shumë kuzhina, ku do të përgatiten racione ushqimore, por familjet që janë më dobët ekonomikisht dhe që kanë të vështirë të përballojnë efektet negative në financat të koronavirusit. Kuzhina në Vanda Metropolitano ka një sipërfaqe prej 1000 metra shkatror dhe në të mund të përgatitet deri në 50.000 racione në ditë. Kuzhina përbën nga 22 furra dhe një zonë frigorifer që lejon ftojen e shpejtë të ushqimit menjëherë pas gatimit. Rezultatet e sondazheve në gjithë botën flasin për një neurozë masive të shkaktuar nga koronavirusi, pasi shumë njerëz të anketuar besojnë se kriza nuk po egzagerohet as pak. Të dhënat e sondazhit të fundit të shoqatës ndërkombëtare Gallup tregojnë një rritje të ndjeshme të numrit të atyre që besojnë se rreziku nga koronavirusi nuk është i egzageruar dhe të frikës prej infektimit. Sipas presidentit të shoqatës ndërkombëtare Gallup, Kanço Stojçev, në rastin e frikës ndaj koronavirusit, kemi të bëjmë me një neurozë masive. Virusi korona padyshim që ekziston, por ai nuk është as pak gjigant. Ai është mjaft modest, thot Stojçev për Deutsche Welle. Shkalla e vdekshmërisë mezi është rritur me disa të dhjetat e përqindjes. Prej koronavirusit kanë vdekur ose janë sëmur më pak njerëz se gjatë shpërthimeve të mëparshme të gripit. Këto janë argumente të dukshme, por që janë injoruar plotësisht. E kjo do të thotë që sëmundja e rëndë nuk është në trupin ton, por në kokën ton, thot Stojçev. Ky panik është kulmi i një serie frikash globale gjatë 2 dekadave të fundit. Arsyet themelore të kësaj psikoze masive qëndrojnë në natyrën e shoqërive me tendenca konsumiste dhe në mënyrën se si i trajtojnë ato elitat. Situata ngjan me vetvrasjen e një civilizimi që përshkruan aq bindshëm Arnold Toynbee. Mënyra për të dalë nga filmi horror që po përjetojmë
ka nevojë për një happy end, në këtë rast një vaksinë, por problemi kryesor është se në kohën që vaksina mund të jetë në dispozicion për të gjithë, katastrofa ekonomike mund të jetë aq e madhe, sa vërtet mund të ndodhë, një tragjedi reale dhe më e madhe. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët, mirupafshim.